Familia Mikprice është shumë e veçantë, pos faktit se të gjithë flasin arbëresht dhe gatuajnë me dashuri. I madh dhe i vogël këtu merren me muzikë. E arbëreshi, Pier Paolo Peta, nuk është vetëm një botues e kompozitor, që ditë luaj shkëlqyshëm me piano e fizarmonik. Ai është doktorant i muzikës jazz. Qatia e shtëpis mban atë shumë instrumente, nga më të ndryshmet, sa që mendja të shkon, se mos i kanë për t'i shitur. Jam një muzikant arbëreshë nga hora e arbëreshëve të Kam filluar muzikën me muzikën populore, kam bërë këngat arbëreshe, kam bërë këngat shqiptare, kam bërë muzikën e horës së arbëreshëve. Kam publikuar edhe një libër që fletë për muzikën arbëreshe, pse janë kënga që kanë lërë te hora nga muzikantra arbëreshe. E ato i kemi publikuar edhe te një libër që i vu bashkë këto kënga. Kjo është e para fizarmonik që kam pasur kur fillova. E tani ka ca vitra që fillova të studioja muzikën. Pastaj kam bërë studimet të konservatori i Palermot, jam kontrabasist dhe kompozitor, edhe kam marrë edhe diplomin në muzika jazz. E tani bëjnë koncerte, unë thomë në Itali dhe në botë, kam qenë në Shqipëri, kam qenë në Malizi, kam qenë në Macedoni, kur vete të vendet arbëreshë, të vendet shqiptar, emociona është e madhe. Kam bërë edhe koncert për presidentin i Shqipërisë, e bëra në Tiranë. Tani jam e vinjë nga një turne që kam bërë në Itali e lartë, e tani kam edhe një koncert bashkë me orkestrën Sinfonika Siciliana, është orkestra me madhe që kemi të Sicilia, e njëra të më të mëdhatë që kemi në Europë, është vetëm një shurbes e madhe. E një emocion e madhe, pse vjeti kam bërë bashkë me ata, kam bërë shumë herë koncerte, edhe bashkë me Nicola Piovani, edhe me Antonella Ruggero kam bërë koncerte, por si mjetë kam tjerë koncerte bashkë me orkestrën, me muzikat time, të zgledhë të manifesti Gershwin, Bizet, pse të programi zbuin koncertin orkestra me Bizet, me Gershwin, dhe pastaj janë muzikat time, Peta, është një emocion shumë e madhe, për një arbëreshë, për një shqiptar i botës, për një muzikantë. Dhe familja thurin vargje dhe nisin të bëjnë muzikë, duket sikur e gjithë shtëpia këndon në arbëresht.